Lëvizja përgjatë aksit nacional Mirditë-Fushë Arrëz është e frikshme. Në një ditë tetori me shi dhe mjegull, automjetet detyrohen të devijojnë nëpër kthesa. Masivë gurësh dhe dherash bien pareshtur nga mali. Asnjë tabelë paralajmëruese apo rrjeta mbrojtëse nuk kanë në këtë aks. Çfarë është më shqetësuese, gurët në rrugë nuk pastrohen, duke shtuar rrezikun për aksidente. Unë e bëj për ditë rrugën. Këto punëtorë nuk gjinën. Ma skandalozja për mua është tuneli. Në që se ka pikë vdekje kona është tuneli, sëtë përsët. Po këta venduar ma si të banë viktimat. Do të vdesi i përsën që të hapet rruga. Kjo problem ka shqitje gush, po tuneli a ma shumë problem. Se ashtë të ushen për ditë. Si s'jan këto gurë problem? Po a ma problem shteti si s'berët me këto punë. Dy viktima kanë ra, atje, para disa kosh, kena bo disa herë kërkes shtetit, shtetit si s'interesohet fare. Bin gurë, me 500 kile, 200 kile. Rreziku i madh se mora makina vetë i eliminon. Rekonstruksioni i kësaj është kryer nga Fondi Shqiptar i Zhvillimit, por nuk është shoqëruar me vendosjen e elementeve mbrojtës. Fenomeni i rrëshqitjes së gurëve është më evident në vendin e njohur si kthesat e shpalit, por edhe në tunelin e Gjegjanit. Report TV kontaktoi në telefon drejtorin e ARSH-s për rajonin e Veriut, Gledis Çeliku, i cili tha se rruga është nën garancinë e Fondit Shqiptar të Zhvillimit deri në muajin dhjetor, mandej do t'i kaloj për mirëmbajtje autoritetit rrugor